I zgjënjur nga klasa politike shqiptare, pjesës së cilës është edhe vetë, Neritan Ceka ka komentuar nga qyteti bregdetar situatën në vend. Pas mallkimit të disa ditëve më parë, drejtuar të gjithë shqiptarëve që do të shkonin të votonin në datën 30 qershor, ai është shfaqur nën petkun e politikanit me tonë më të qeta, duke vajsuar si partitë politike, edhe ndërkombëtarët për mungesën e zgjidhjeve. Natyrisht që pritjet që do të zgjidhen partitë politike, do të zgjidhen tuajt, kanë të shtuar. Partitë politike nuk ulen tryes, tuajt nuk na vinë, sepse nuk e kam për herë të parë, jam mësuar dhe herë tjetër me përplasje të partive politike që shkojnë në zgjikundi, dhe unë mendoj që i vetmi faktor që mund ta zgjidhë është populli shqiptar. Një herë është nga Durrësi, zoti Ceka i ka bërë thirrje popullit shqiptar të reflektojë, pasi dashuria më e madhe mbetet atdheu. Unë do t'i ftoja shqiptarët të reflektojnë se duhet shkojnë në 30 qershor, duhet shkojnë apo nuk duhet shkojnë. Duhet shkojnë të votojnë për një kandidat vetëm siç kanë votuar 40 vjet kohës komunizmit, apo jo? Të votojnë atje ku votat i numërojnë banditët, edhe listat i mban Niçja. Duhet shkojnë atje prap ku komandat i jep një person i vetëm, ku nuk ka më gjykatë kushtetuese, ku komisioni zgjedhor i komandohet nga partitë politike, ku presidenti nuk respektohet, në një vend ku partitë politike po na çojnë kaos, fjalë e fundit takon popullit. Qofse shkojnë me tifozllëk, qofse shkojnë për inat i Lirmetës, ose për dashurinë e Ramës, unë mendoj që dashuria më e madhe jona duhet jetë atdheu. Dhe atdheun, domthonë, duhet ta respektojmë aty ku fillon tek vota e lirë. Për tej toneve të zbutura, Neritan Ceka ka artikuluar qartë se votime në datën 30 qershor, në klimën e nxehtë politike që po kalon vendi, nuk mund të ketë, duke mbetur besnik i deklaratës së fortë të pak ditëve më parë.